Unioni i Bizneseve Shqiptare Gjermane është një organizatë e cila është themeluar në vitin 2013 në Gjermani. Ajo funksionon si shoqat ombrele bizneseve, cila ofron një numër të madh të shërbimeve në funksion të zhvillimit të tyre. Për të arritur rezultate më të mëdha në këtë fushë, krahas zyrës qendrore që është në Gjermani, Unioni sot ka hapur edhe zyrën qendrore në Prishtinë. Sot është më të vërtetë një ditë e veçantë këtu në Kosovë edhe në Prishtinë që na sot po festojmë maspori dhe të letruim në atë krimit të Unionit, po edhe hapjen e zyrës në Prishtinë. Zyrën Prishtinë e ka një rasi shumë të madhe, sepse ideja është që biznesit gjermane me u kryshërbime këtu sa më shumë, që ato me pas letësira, me pas informacione të ndryshme që ka ko rrëdhë biznesit. Atëherë, cilat janë synimet kryesore të Unionit të Bizneseve në Kosovë? Çfarë ka me u zhvillu? Qërë na, ideja jonë është na po bashkëpunojmë me bizneset kosovare. Ideja është bizneset e Kosovës me avhap dyre në Gjermani, me plasu produkte të veta atje. Na ime qërëhon një urë lidhëse e bizneseve të Kosovës me Gjermani. Ideja jonë është edhe detyra jonë që edhe përbojmë edhe tani, vetëm me hapë dyrë që produkte tyne me plasu dhe me shqit sa më shumë, sa më mirë, kështu që kjo është ideja e zyrës edhe e themelimit e zyrës në Prishtinë. Sa i përket kësoj hapje të zyrës në Prishtinë, cilat janë pritshmëritë e juve? Unë e besoj që po me pas shumë sukses, sepse interesimi është shumë i madhë. Interesimi është edhe i bizneset e Gjermanisë që dojnë më këtyrë në Kosovë me ba biznes të to, po dhe interesi është edhe i bizneseve kosovare këtu që kanë interes shumë për plasimin e produkte tyre në Gjermani. Plus tjetra çka është, na mendojmë edhe me pas bashkëpunim me biznese këtu, me bë partneritet, gjithë çka është e mëshme, cili qëllimi jonë është me bëni punë të mirë, me zhvillu pak ekonomin këtu, nashta me nalë të rritë, nësë me halë shumë atje, se Kosova ka nevoj për rrini këtu, mi u kryo atë në kushte, në të eshe ka hala punë për më banë, na kemi tentu gjithmonë më këthy, kemi pas vëllet edhe vi me shumë qef, mirë po, dhe me tani unë e besaj që nuk kanë qenë kushtet shumë të favorshme, po tash nuk kemi arsye mësë me anë Kosovë. Zotri Klimadina, të regon që shkanë qenë fillimet e themelimit Unionit Biznes? Se pari është një knaqësi e madhe që na sot mas 10 viteve, po e festojmë, dhe më thonë, edhe themelimin Unionit. Naturisht, çdo fillim i ka vështësi të veta. Këtë rast ka qenë vështësi, po ka qenë edhe knaqësi dhe krenari që na kemi ndërtu Unionin e Biznesit, duke pas parasysh që në atë ku ka qenë shoqata e parë biznesit, realisht atë se kemi pas emrin Union, po kemi pas një grup të biznesmenve që ideja ka qenë të jetë një rjetizim e gjitha bizneseve shqiptare gjermane. Dhe kjo me një kur shumë të shpejt, falë antarëve të unë që i kemi të Unionit, e kuptum konceptin dhe arritëm që të kemi në database të unë në bi 500 antarë. Atëherë, zotri Krasniqana, të regonë rëndësinë e hapjes e zyrës Unionit Bizneseve në Kosovë? Për shëndetja, për neve është shumë më rëndësi. Unionit Bizneset egziston që 10 vjetë, në jekosisht kemë pasë dhe jubileum 10 vjetorin e hapjes Unionit Bizneseve. Dhe sot jemi shumë të knaqën që kemi hapë edhe zyrën këtu në Kosovë, se do e rritim bashkëpunimin mes prodhuesve, firmave të Kosovës dhe firmave antare në Gjermani. Dhe me thonë, kemi fillu edhe këtu në antarësimin e shumë prodhuesve të Kosovës, që firma shumë njofte, edhe që bojmë prodhime që i përshtatën tregit në Gjermani, edhe jemi shumë të lumë të që familjes madhe të Unionit po i bashkohet edhe Dega në Kosovë. Cilat janë? Zyra, falin, jo Dega, po zyra e Unionit në Kosovë. Cilat janë pritshmëritë e juve pas hapjes së zyrës? Ne kemë shumë një bashkëpunim shumë të mirë me shumë kompani të ftuar, do më thonë prodhuese në Kosovë, edhe me siguri lehtësohen shërbimet, informacionet,
lecohen shumë punë që deri tash janë bërë pak më me vështirësi, pasi që kemi hapë zyren, ka më konë shumë ma letë bashkëpunimin mes prodhuesve të Kosovës dhe firmave që antare që janë në Gjermani, edhe në tregin Gjermani, jo veç antare tona, po ne edhe të klientët tonë në Gjermani, produktet, prodhimet që bëhen këtu, e mundohem se sa më shumë e shpërndohen në gjithë Gjermani. A ndonë që është i pritë shumë bashkëpunimi i firmave ose i bizneseve në Kosovë me firmave në Gjermania. Ma mendon që ka me konë i frëtë shumë? Na, kemi vish bashkëpunim frëtë shumë me shumë firma, mirë po tash me siguri ka më rritë shumë ma shumë, ka me pas shumë ma se tash ka më bo dhe prezentimi, veç si që para lajmërum sot, ka me pas edhe një showroom virtual, që kemi me hapë për prodhimet produkteve të Kosovës, ose të firmave të Kosovës, plus edhe parashënojmë edhe një showroom të madhe me bo në Gjermani, ku do t'jenë gjithë prodhust e Kosovës që e në antarë të unionit biznesit, edhe ata do t'i prezentojnë produktet e tyne, edhe është për neve shumë ale që edhe firmat tona që e në Gjermani, që t'ja prezentojnë produktet edhe t'i placojnë trek shumë ale. Dhe më thonë është, mund t'i kemë fillu në këtë drejtim me punu, mirë po me hapjen e zyres, do t'letohet shumë me siguri që t'ket bashkëpunimit mirë. Faleminderit zotë Kresit. Me ndërë qofshë, mirë pafshën. Po, Unioni i Bizneseve Shqiptare Gjermane është themeluar, siç keni mund ta shihni edhe nga fjalimet dhe dokumentarin e vitin 2013, pra janë 10 vjet deri tash të funksionimit të Unionit. Unioni ka bashkëpunuar me Kosovë edhe më herët, do të thotë para hapjes së zyres në Kosovë, qoftë përmes investimeve të ndryshme, qoftë përmes mbështetjes në situata caktuara humanitare, të shëndetësore, në sistemin e arsimit, do të thotë ka dhënë bursa shumë për të rinj, kanë ndihmuar kompanitë në eksportimin e produkteve të tyre, kanë ndihmuar gratë në biznes. Do të ka pasur aktivitet vazhdueshëm në lidhje me Kosovën, prandaj kohëve të fundit ka lindur nevoja e ndihmës së kompanive që janë këtu për eksportim produkteve të tyre jashtë. Ne nga Gjermania jemi angazhuar gjatë tërë kohës në këtë ndihmë, pra mirë pa kemi parë të nevojshme që tash Unioni duhet të jetë në Kosovë, duhet të jetë prezent fizikisht edhe në Kosovë, që të jetë si një lloj dritare për bizneset që dëshirojnë të eksportojnë produktet e tyre, ta bëjnë këtë përmes Unionit Bizneseve. Ne në këtë drejtim kemi menduar edhe projekte të ndryshme, siç u përmendën edhe më herët. Një prej tyre që konsiderojmë shumë të rëndësishëm është hapja showroomit të madh në Gjermani, ku të gjitha kompanitë e Kosovës mund të prezantojnë produktet e tyre atje gjatë tërë kohës, jo vetëm nëpër panajire, dhe përveç ekspozimit të produkteve të tyre, përmes këtij showroomi zgjidhet një problem shumë i rëndësishëm që ekziston aktualisht, ku kompanitë që prodhojnë këto nuk mund të përmbyllin ciklin e dërgimit të shërbimeve të tyre, sepse duhet leje pune në shtetin Gjerman, gjë që nuk është e lehtë gjithmonë të mirët. Prandaj ne aty kemi menduar të krijojmë edhe një ekip, përveç shitjes që do ta bëjë të produkteve të kompanive të Kosovës, do ta përcjellë fazën tjetër, do të thotë shpëndarjen e produkteve dhe montimin e tyre në rast se është fjala për ndonjë mobil ose diçka tjetër dyre dritare kështu.